Të dashur, bashkëqytetarë të komunës së Preshevës, ju keni një zgjedhje për ta bërë. Kësaj radhe nuk është vetëm zgjedhje mes partive politike, por zgjedhje mes platformave të kundërta. Platforma jonë ofron qeverisje në shërbim të qytetarit. Ne kemi program për popullin. Programi ynë parashëh udhëheqjen time së bashku me ju. Ja pse në këto zgjedhje ka vetëm një zgjedhje. Do njëherë, politika është shumë e vogël, por zgjedhja të cilën ju e bëni është shumë e madhe. Prandaj, me 24 dhjetor, rrethoni numrin 5 për t'i dhënë Preshevës të vetëmën zgjidhje. Unë, Ardita Sinani, qëndroj prapa fjallës së dhënë.